Pasi pa viktimat e para, Imerit i shfaqet i masakruar edhe djali 10-vjeçar, Jetoni. Kur kum marrë në këtë pozicion, atëherë se kum pa se është pamje e qartë, e kum pa kufomën e djalit dhe kum pa grumbull, një grumbull të kufoma, po hala isha larg. Edhe po sa afruhna te kufoma e djalit Jetonit, i cili ka qenë 10 vjeçar, djali pikrisht ka qenë i shtrim bash në këtë pozicion këtu, ku dorën e djathtë e ka pas nën kokë, ndërsa të majtën të shtrim, e ka pas nuthlën e shkatrune nga granata e dorës, dhe në dorë i vezullonte ora e cila tregonte 5:49 minutat mëngjesit. Unë ja kum marrë orën nga dora dhe i kum betu me rujt atë orë, po fatkeqësisht më vonë gjatë ofenzivave më ka djeg kerri, ku në kerr e kum pas edhe orën. Tani e ruj një orë të ngjajshme me ta, po jo atë orën origjinale të djalit. Jo larg nga këtu, ka qenë grumbull i kufoma.